Atërin Zeti është bërë kërë fjallë e gjithë ditëve. Dhe me thë nuk besoj se ka njëri që nuk kanë kohë të kodit për të në Zetin, mirë po problematike madhe është më tepër për të smurë. Të mos kontingenti që ne kemi të bëjnë që janë të smurët kronik. Si shihet temperaturat janë më të larta se sa vlerat reale për qershorin. Ndoshta nuk e dim se si do vijë për korrikun, po këto i kemi dëgjuar nga sinoptikanët dhe unë faktikisht doja të jepja disa këshilla për të gjithë, por në veçantë për smurët kronik, sepse ato janë edhe pjesa e njerëzve me cilët ne vendeshemi çdo ditë. Doja që të apeloja fort që të shmangin daljet në kohën e piku, që është të me thënë ora 10 nga ora 4:45, dhe gjithsesi të mundohen që të gjitha, do me thënë, nevojat e veta personale të kryen jashtë këtyre orareve. Kryesisht kategoria që përfshihet të tepër janë smurë, do me thënë kronik, por edhe grup mosha, që në base nuk kanë shumë smundje kronike, por që është grup mosha e tret, ose mosha e tret që i themi ne, 60 vjeqe si për të mundohen që t'i shmangin këto daljet e panevojshme në këto orare. Arsyet janë nga më të ndryshme. Përsa i përket shëndetit, unë do të cilësoja që e gjithë papa ndikon në disa kategori të veçanta smundjesh. E para njërë në hipertensioni. Kemi të smurë kronik hipertensiv të cilët ne i kurojmë, por që fakti që ata marrin ilaçe për hipertensionin, edhe i nxehti, na krijon një vazodilatacion ose zgjerim të theksuar të endit gjakut dhe mund të ndodhi që ato të bëjnë gjendje lipotimi ose të fikti, siç e njohim në përditshmërinë tonë. Për arsye sepse kombinohen pjekimet antihipertensive së bashku me të nxehtin krijon një vazodilatacion dhe personi shpeshherë mund të ndodhi që të humbasë ndjenjat, sepse i bie tensioni nga vapa. Një pjesë të smurëve të tjerë që rrezikojnë nga inzeti janë edhe persona që kanë variqe, ose ne kemi në gjurë mjekësore venat varikoze. Ta persona shpesher, sa po fillon inzeti, edhe kur temperatura